Jati i gocës time i tha, gratë duan dru, se ti bëri qep me mua. Vajzën time, ta shumë se prej kush me dorë, ishan dhe vajzën, jeni si jo të, ta ti e përdalë. Edhe u përleshëm dhe o dhe të në mes të fshatit, se unë do t'ju letha që do vinit më të më lëpini, ta, nuk do t'ju jafta hiqë, vetë ma tha dhe mua, edhe vajzave të vetë. Hej, përshëndetje miq dhe mirë se erdhën në të video, jeni live me Odetën. Ditën e sotme në të live intim unë do hap dritaren për një 52 vjeçare, ajo quhet Majlinda Shirka dhe prej vitesh është larguar nga Shqipëria dhe jeton në Kalabri, është nëna e dy vajzave, e cila ka vendosur që sot të rrëfejë jetën e saj, por mbi gjitha ajo të denoncojë dhe pjesëtar të familjes, ata të cilët i shkatëruan jetën kësaj 52 vjeçare. Por çfarë ka ndodhur me jetën e saj? Unë hap dritaren dhe e dëgjoj Majlindën. E dashur Majlinda, ju keni marrë shkak nga emisioni 34 vjeçares nga Mirdita, e cila denoncoi që kishte probleme me personat e fshatit që e mbani në gojë. Ju keni të njëjtën histori? Të njëjtën pak a shumë, unë ka ndodhur kështu. Me vllajin, unë kam tre vlezër. Jemi tre vlezër, tre motra. Motra më e madhe vdiq në një lindje, ka 35 vjetë më parë. Pastaj ky tatash babi im ka qenë njëri shumë i respektueshëm, në Laçi ishte njëri i respektuar. Po pastaj në 2001 babi im vdiq dhe çdo gjë familja jo u shkatrua. Ne kishim vllai më i madh, kishte një grua, nuk e di as vetë si ta them, si mund ta shpjegoj. E fillovi donde të kishte gjitha në kontrol, shfrytëzim nga gjitha anët, edhe kur, se ai dhe mamin që e mbante, mami im këtu para 15 vjetëve ka pasur një operim nga lanka. E kuptova. Dhe këtu shteti t'i jep një ndim, e ishin dhën një pension për 500 euro. Po vllai i madh me gjithë nuse e mbanin për vete. Dhe mamit nuk i jepnin asnjë gjë. Pavarësisht se unë i thosha mami, pak të 100 euro, jo më shumë, se unë ta them me zemër të hapur, me zemër në dorë, këtu punoj për 5 euro orën, të shfrytëzojnë. E besoj, unë e besoj këtë gjë, emigracioni nuk është kushtim i mirë. Tamam, flasin edhe arbërisht. Po. Të shfrytëzojnë. Dhe tash paktën o mami, për atë të në shqyqyr që në pensione, i kam vajtur unë për spitale, në për gjëra, paktën pensioni le ta mbajnë, le ta hanë. Po 100 euro kur ti ke nevoj për ilaqe, për gjëra. Se ilaqet këtu nuk ose merren edhe me lekë. E kuptoj. Qofse pa, ja ju bëri operim prapë, qofë operim për syrin, se ta nuk shikoj që e kishte rafur i biri, që është një turp, i madhë. Vlaj ka rafur. Ajo se unë, bajzën time ma ka pakzuar një doktoresh për ndosokorsit. Dhe ajo ma tha, se mami imu, më thoshte jo, u brava, u brava, të syri që ishte ftyrë e zezë. Ajo më ka linda, vetëm prej teje nuk e denancova, se unë kam të drejtë të denancoj, kur vinë njerëzit në gjëndje. E dashur Majlinda, me sa po kuptoj unë, ti konflikte dhe problemet i paske brënda familjes. Po dha, jeton aty në Italia, apo jeton në Shqipëri? Në Itali dhe afer, jemi shumë afer. Pavarësisht, pastaj, vllai tjetër që më mbajti anën, edhe tha, jo, këtë gjës mund të bësh, që se letrat plasin, se nuk është se mund të plasësh shumë, unë kisha gjitha letrat që ato kishim bi 5 vjetë që menin lekët, mami, t'ja hanin pensionin. Dhe unë edhe vllai i vogël, se vllai i dytë edhe i madhi ishin më komandantë. E do paguanim ne, po unë kam edhe dy fëmijë të tjerë. Unë do t'i mbaj vajzat, do hanë, se pavarësi do paguash çdo gjë. Për nënën bën çdo gjë, po ama, se ajo e ka 500 euro, jeton si mbretëresh, nuk ka nevojën as timen, as njërit. E dashur Majlinda, më lejo të bëj disa pyetje për ta kuptuar qartë historinë e familjes tuaj. Ti më tregove që pas vdekjes së babait, gjithçka ndryshoi në familjen tuaj, u shkatërua familja. Ju në atë kohë fëmijët keni qenë të rritur, të martuar, besoj. Të rritur e të martuar.
të rritur e të martuar. Babi im më soldi këtu se njërzit e burit thoshin, ish burit, që ty së të do njëri, pra ndaj e të kanë lënë këtu. Tha unë isha vajzë nga qyteti, e martuar në një fshat pilur të devollit. Edhe ishte një turp, që ose një vajzë nga qyteti i këtë në fshat. Edhe puna të ime ma këndon të atë këngën, erdhe nga qyteti në fshat. Prandaj, sa vite martesë keni qenë? Sa vite martesë ke pasur me bashkëshortin? Unë jam martuar në 89. Sa vite që ndruat bashkë? Kam qenë e vogël, më kanë martuar më sa po bëra 17 vjet. Me një maj bëra 17 edhe me 10 qishor, më hoqën shpece. Këtë dhurat ma bëri vllai me nusën, ma gjetën këtë burin. Ka qenë një martesë pa dëshirën tënde? Pa dëshirë. Po si ka qenë jetë sa jote në atë fshatët dhe vollit? Shumë e keqë. Shumë e keqë. Kur linda vajza, ishë vira ime, ja bënte... Sa ju matë edhe një vajzën e të bijës. Edhe ja bënte... E kishte shumë dashuri për vajzën e bijës, normale, nuk jam gjelose. Për besa? Për dusha, unë burri, ishë burri mori edhe lopën. Atere ku në ndam tokat e gjërat, në ra lopa. Dhe aji dhe nënës të dhurat. E ta shonë, pak të një qikë qumë është për vajzën. A ty e ke. E dhe se në ndam pa gjë. Kur unë, dhe shatë një, një kile o një gotë qumë është për vajzën e ti me të voglën. Ajo nuk ashtu, nuk ma jetë, ma jetë të lalli. Një jetë të ujtë. Kur në zishtë të gjalpin, e tjetë të lalli. Për para djali. Pa i djali kur ikte në Greqi, djali vetë. Nuk mi e pëtas një gjë. Më linte në mëshirë të fatit. Pra, a i nuk të ka përkraur. Mardënja jote e mesteje dhe burit ka qenë eftot me sa po koptoj. Eftot se ishte ndërhynte e jëma. Dhe jëma pa pikturëti, më falë që po të flasë shu, thoshte, se thoshe una, po fëmi i vajze e kja të, gocën e djalit e kja të. Ajo e bënd të e kështu. Atë të vajzë se di që më ka bërë vajza. Kurse atë të djalit nuk e di me ka e ka bërë në nusja. Kështu të thoshte vjera? Por pse këto mardhënje ka që jo fort të mira me vjerën? Ti ishe e vogël, shkove në atë familje, si të priti ty ajo? Pse të trajtoj kështu? Pjedhimi ishte shumë e mirë, po këtë kështë edhe 7 vlezër, të 7 të martuar. Dhe gjelozia ishte shumë e madhe. Ti ke jetuar së bashku me vjerën? Unë martova që ishte me ligjë, kur martojt vajza, pas një kohë e vinë prindrit e marrin vajzën. Po, zakonet. Edhe më morën. E mua më morën dhe kur rukë se ishte gjithdo që më regu. Kur, co nuk dhja dhe këtë gatuaj, mjedhi atëhere ishte me racion. Dhe i me vjerë kur thoshte, hajde do në bosh një bjurek. Edhe una mirë i thosha. Kur do merë një magjë për të bërë bjurekun, ja bërë i dha, më përpare se të ashtu, do bështërsh duar, tre herë për të bërë brumin. Ajo më provokovi se isha një randë, apo isha ashtu. E të shumë, si të bështu, 17 vjeqë. A mi thoshte, do dali qupa, do më lozit e lëmi, se ishte një lëm atje, ku rinin pleqe plagët. E nuk e ndi qatë të tregoj më shumë, qatë të tregoj më shumë. Problemi e... Sa vite qëndrove me burin? Unë qëndrova dhe akoma më shumë, pasi në 2001 në vdiqë babi, vajza është 91 që më ka lindur e madhja, edhe i bënë 33 vjeqe tani. Me jetë të akesh? Falënderit. Kur vdiqë babi në 2001, në pas të fillon në gjërat, a i pinte, lekët i merte, i qonte kjëmës, i qonte të motrës. E motra të është e kam nevoj për lekë, mërte lekë, e ja qonë të mërte, motra mërte mobiljeri, unë s'kisha buk të hanjë, se do t'i kurseja lekët për një, për diçka. Sa fëmijë solot Majlinda bashkë? Dy vajza. Në kryet 4 vjeqe të voglës, me ta prapë shtetëzane, se a i donë të. I do të dhe i thosha, fëmit nuk i dua, nuk deshëm, se e pash gjëndjën si njështë, dhe nuk deshë as me të parën një,
Po i më thoshte gjithmonë se fëmia është gëzim i lumturisë. Që nuk e di atë gëzim lumturie, nuk e di unë si e quan ai. E në rregull, tash ku e dimi, në rregull vajtëm. Se unë desha, unë me të thënë vërtetën, kur isha vajzë, unë kam dashur një tjetër. A, e qartë, e kuptoj. Po, ky vllai, unë kam një shenjë këtu. Janë ato shishet e verës, edhe vllai ma ka ngulur unë këtu. O, e të mërshme. Pse ti dashuroj një tjetër? E friksovi, njëri unë që unë desha, e friksovi. Ai për ta mohuar, tha mund sa shtu, tha e njofta si vajzta, po nuk ashtu, tha në rregull, tha në qëllë se nuk do në rregull. Edhe prap se prap unë e pranova, atë njëri që ma dhanë. Tani e kuptova pse ka ndodhur kjo martesë kaq e hershme, se ti ke dashur një tjetër djalë në atë kohë dhe vllai jo se që nuk ka qenë dakord, po të paska dhe dhunuar. Po, motrat e mia kanë marrë me dashuri. E tha, edhe, më më thoshte ty, nuk ke për ta marrë kur me dashuri, se në gjithësa ke mund gjallë. Por babaj që ishte gjallë në atë kohë si reagonte, sepse ai mund ke qenë mbështetja jote më e madhe. Të thëmë vërtetën, se babi ishte në punë, gjithmonë ishte jashtë. Ai fuste frikën, edhe mamë, të thëmë vërtetën, ka pasur frikë. Njëherë që e gjeti mamin, ashtu duke qarë, edhe i tha, hajde me grua, tha, ikim dhe bëjmë denancimin. Se tani në urrit në fëmit, fillojnë në vën edhe dorë. Po mami, të lutem, tha mos ashtu, se djali është djali, do ndryshoj. Ai, nuk ndryshoj kur. Por në momentin që ti kërkove divorcin dhe u divorcove pas vdekjes së babait, si e priti vllai divorcin, apo nuk kisha asnjë raporti në atë kohë? Jo, nuk kisha raporte, nuk kam akoma, me të thënë vërtetën, se ai i prishi akoma më keq mi bëri. Ai futi edhe dy vëllezërit e mi. Fëmijët e mi edhe dy që unë i kam, Odeta, i kam rritur unë. Ai si bab, vetëm më falë për shprejen, vetëm qepi nga borë, ose që thua gëzimi i lumturisë. Se fëmit njëherë që t'i qojtë e shkolla për ditën e parë, o t'a qojtë të bëj një vaksin, o t'i marri një kurabio, një apullore, si që i matë më mërë të më qonë, dhe unë kam unë shumë kujtimet mira nga i matë, kurse vajzat e mija nuk kanë. Bilis vlaj i dytë thoshte, burit rret, burit të donë, burit të ashtu, a i unë gocën po e martonja o deta të mave, kur bëri 23 vjetë, edhe a i jati i gocës time, i tha, gratë duan dru. Dash, qëfar po thuaj, dash, unë je kafsh, apo je njeri, si thua djalit huj, për vajzën tënde, në regu se ti bërë qep me mua, vajzën time, dash, unë se prej kush me dorë. Dhe kur vajzë unë bërë në komunë, pas taj do dilte nuse në kishë, kur bërë në komunë, a i vajtën morë në shpinë, ja, i bëmë të qitha, dhe a i fillovi të vinë të dorën. Vajzës. Gocë, po, e ne, e anulluam çdo gjë. A i ishte shqiptar, apo shtetas italian? Jo, italian. Nësa qëndrova ashtu, e, prandaja, për vajzët e mija i kam dalzot. Në 6 vjetë që po ikim e këtë dokumentat, a ju nuk paraqitet. E nuk, akoma nuk e kam bërë divorcin. Për të marrë edhe tokat, ose atë që më takon se atje ka dalë edhe ajo e gazit, dhe unë fulle me të vëllajnë atia, a i fa, ty së njohë kush jenë. Ti vazhdo me ende, e dashur Majlinda, ti eshe martuar ligjërisht me burrin, me babajnë e dy vajzave? Ligjërisht. Po sa vite ke që i eshe shkëputur fizikisht? Ka, fizikisht u është bërë, kur vajza e madhe kishte 18 vjetë, pa bërë 18 vjetë, se vajza ime kishte qef si vajzat e tjera, kishte një ëndër që të bëshe, ishte Miss Calabria. Oh. Edhe kur ai e pa për herë të parë, ndodhi kështu. U bën këto Miss Calabria ti e di shumë mirë që bën aktivitetet në për plazhe, e zonë. Edhe parën herë i thash, hajde, në shumë do ndjekësh vajzën.
kur ka qenë e vogël se kemi ndjekur, tani do ta ndjekësh dhe do jemi se do jemi një familje, do jemi një familje. Kam provuar në gjitha mënyrat, po ai nuk ashtu. Ta unë nuk di tha ku ikni juve. Dhe ikëm. Kur mbaron spektakli para orës 2 të mëngjesit, nuk mbaron spektakli. E kuptoj. Jo, Majlinda, e kuptoj, por ju pas keni shumë vite që në një farë mënyrë nuk jetoni më bashkë, keni dhënë fund kësaj martese. Pse nuk e ke bërë divorcin, po ke pritur kaq shumë vite? Jo, ajo rrinte atje se thoshte nga vajzat e mia, nga fëmijët e mi, nuk më ndalon ti. Edhe më rrinte, kisha një shtëpi me afi 3 kaqe. Dhe poshtë rrinte ai, si të rrinja unë. Po aktualisht kështu jetoni? Kështu, jo, tani jo. Se fillovi se ai një ditë u pi, isha ndër dhe vajzat. Jeni si ju thënë, isha dhe marë mrasht, jeni, të bëni dhe juve k***a si që është ju thënë. Në gjë këtu, dhe ta, vajzën e kisha 7 vjeqe, 6 vjeqe e gjysë të madhen, dhe unë isha 7 zane. Kur ke ardhur në Itali? Kur kam ardhur në Itali. A, e kuptova. Dhe vini gjithë me gomone, kurse kë vëlla ima, që mos vinja unë, për i gjithdo që mos vinja për një Itali. Dhe pagovi babi, thamë, si që kam ardhur unë të me gomone, thamë, do vjetë dhe kjo tha me gomone. Se babi im, dhe ta, nuk është e bënd të dalime, po vajzë ati kishtë një qik pik të dobet. Si që do baba që është? Edhe a i bëshë gjelot. Edhe dërti na i ndzirë të neve. Po kjo ishte shkaku se kjo urejtje ka që madhe që pas ka vlajnë dhe teje, është dhe pashpjegushme. Unë jam vajza më i vogël e pleqërisë, isha më i vogla. Më i përkëdhelur, a leta quaj, me familjes. Sa herë, fëmija i vogël është më i përkëdhelur? Më i përkëdhelur a ishe unë, nga babi. Dhe për shkak të gjelozisë, a i ka shkuar në këte ekstrem me ty? Besoj, nuk e di qëfar mund tjetë, nuk e di qëfar e shtyvi, nuk e di. A i dhe kur u martua dhe të lindi vajzën, jam banja unë, a i plinte në dhomë. A ju bënd të handë e pinë të gruaja, nuk e ishte pjatën, vëtu të iqja unë, o dhe ta. Unë ishe la serva, dilorëm, shërbisja e atyre. E kuptova, por kur ti u rrite normalisht, kryove familjen tënde, konfliktet vazhdojnë sërishtë? Isha frikë, o dhe ta, kisha frikë. Kisha frikë se a ju më rrifte. A ju më rrifte, edhe dhe më thoshte, në që si të regon babi, do të kishë më keqë. Por kur ti u bërë në mosh madhore, që ishe bërë nën, nuk mundet do të flisje me këtë vla, orë që është kjo sielje, kjo sielje vulgare e dhunshme nga ideje. Ishte, nuk e di, a i komandon dhe, gjithdo gjë, a i edhe lekët, se punon të nëzi, edhe babi e la lekët, do marto është o djallë, edhe që kishë që të bëmi dasën. A i lekët nuk e di ku i qovi, dhe babi, për turë pas taj se njërëzit kërkoni letët, se ju kishtë marrë mobilit, më të mira kishtë zjedhën në usja vetë, 32.000 lek shqiptari që ishte në atë ko, po. Kompleti më i mirin, se i donë dhe në usja më të mirën. E babi, se bërgjlin dhe vinin, i thoshin atia duham lekët që në ke marrë, i kishtë marrë vlajnë. Babi pas të u detyrua, ka shqit televizorin, ka shqitur orën, ka shqitur gjërë që të lanë të bërgjën. Sa vite u bëj që s'ke kontakte me vllajin? Po bën shumë, po bën shumë. Shumë vite? Shumë. Por Daja si ka raportet me vajzat e tua? Jo, nuk klasit se kjo Daja ima në regull me të voglin është martu se pas të i vllaj vogël e kuptovi gjithë të keqen, ku ishte, e kuptovi shdo që, e erdi dhe më përqafovi. Ta më falë të linda ta, që nuk të ndodha pranë, kur ti kishe nevoj. As njeri, o dhe ta kur ndava me tjatin e vajzave të mija, as njeri, ma këtën gjithë prizë. Ta ti e përdalë, ti e këtilë, atilë. Vajzat, a ju të madhe më rrati, o dhe ta, në bori për në spitalë, erdi karabinjeri, policia, janë, është penale. Po, këtu as një gjë nuk bëhet, o dhe ta. Janë letra që flasin. Por ti më tërgove që nëna i është marrë pensionin nga vllai i madh. Nëna është në jetë akoma? Po. Në jetë tani nuk rrin më me vllain e madh, e ka marrë vllai i vogël se dhe ajo mërzit, tha, më merrta në doni në ajo doja gjej dërman vetes. Edhe është në rrin atje sipër në veri.
Është në veriti italisë dhe djali i vogël. Po, rinë me djalin e vogël është dhe djali, është vllaj i dytë dhe i vogël, nëse janë të dy largë, ato, e janë atje. Edhe pak rinë atje, pak rinë të ka i. Ti sot kontakte nuk e vetë me vllajin e madh, apo edhe me vlezrit e vegjel? Jo, me ato kam. Po, vllaji me atë të dytin pak më ndryshe, dhe tha, i kisha shumë të ngushta me të dytin, ishim bështyshim në një gojë, vlla me motër, pavarësisht pastaj a i mori të kushurirën e nëses të madhe, edhe ati u bëha akoma më... Po, me nënës... Për të po më flasë, me ato flasë, kur ka një gëzim, kur ka një idërim, po i kam largë, nuk i kam të kem shumë. Me vllajin e vogël jam gjithashtu pak më e afruar, sa i kuptovi çdo gjë. Ai mban dhe nënën aktualisht. Po. Po me nënën si ke raportet? Mirë, po nuk është mami tani dhe mosha është 90 ditë e kalovi, edhe ajo është një çik më ashtu, e kuptoj, kuptoj gjë. Mendja se ajo. E për shkak të mosha. Një gjë, ajo ta thonë një tjetër. Mami, me thënë të drejtën, që në pjedim nuk ka qenë dhe aq e zonja, si në, unë kam pasur një babë. Po një femër me një babë nuk mund t'i thotë shumë gjërë. E dashur Majlinda, të kuptoj qartë dhe më vjen keq që të ka ndodhur gjithë kjo histori me vlezrit e tu dhe ajo që mua realisht bën përshtypje që si s'ke marrë guximin për t'i denoncuar, kushdo që ngre dorën ndaj një femre, qoftë ai partneri, vllai, babai, edhe mamin, ashtu mami, unë të betoj më dhe ta kur shikoj atë vllain, aq frik ka na ka futur në palc, frikën ma ka futur, sa mua më fal për shprehjen. Unë e hoj e bëja. Ti dhe sot ke frikë nga ai? Jo. Kur vuri dorë mbi nënën time, mora kurajo. Kur vajti te vajza ime, mora kurajo. Se i vajti me makinë gocës time. Ndesës. Edhe i tha. Po? Po, gocës time të madhe. I tha, mund të flas troq? I foli italisht. I foli italisht, goca sa po doli nga shkolla me shoqet. Edhe i tha, moj bushtër. Ty edhe atë që ke të shpia, do t'ju bëj këtë e atë. Kjo është të mërshme. A ti nuk durove. I thashtë, a ju një gjovi, se erdi vajze duke qarë, mami tha, në shave dhe italisht, se për në shante e shqipë më ndryshe. Ishte dhe i jati. I thashtë, a më burë, fol. E, nuk kam që të bëjumë me atë, dhe, bla i jodë është, mërë pjesti. Po fëmija është e jodin. A ti dhe shumë të dy, edhe hikin. Se kur shkon ti ka mund zemë, nuk durove, do të më. A ju nuk erdi, edhe atje. Pastaja, qëfar ndodhi, o dita? Ndodhi se gruja vetë, pastaj doli jashtë. Doli jashtë edhe duke sharë. Kur dola ajo më shavi, e këtila, e atila, loj gjorash, jeni ratës e dhe gjenërume, jeni ratës kështu. Edhe unë me të ndrejta nuk e durova do të ma. I thashtë vëna, kush është e dhe gjenërume? I thashtë vëna, ti, më falë, o dita, më palë. I thashtë vëna, ti, shanë që të doli nami në devolë për të bërë brigadire, bajte me gjithë. Apo jo të motër që u fut një të krevati vlaj tim, të i dyti dhe të i vogli. Dhe shuna, kush është raca më në burdel, dhe shuna, jeni juve, po jemi neve. Dhe shumë, për nuk është e drejtë shashe dhe jashtë, dhe shumë, nuk ungope, dhe shumë e nënën që ma mashu, nuk ungope me vajzën, dhe një do të më nëzirë edhe namin pa ashu. Edhe u përleshëm dhe o detan në mes të fshatit. Por policia? Tu. Jo, nuk erdi. Unë vajta dhe të spitali. Unë vajta dhe të spitali edhe për amore raport. Se ju urat me njëra tjetërën? Po, se jo, nuk desha të vija dorë, o detan. Ishte ajo që më nriti dorën. Ajo kishte qandën që mbajmë neve gratë me gjëra që a kishte, po ishte shumë e rënda, unë i ka, u këteva. Kur u këteva jo, ma futi këtu, e miku koka. Bërdal edhe rash. Rash po ngrita. Ngrita dhe kacafyta me ato. Kacafyta edhe në base nuk më beson. O, deta e kapa për të fyti. E vura më tokë, dhe se ishte maj madhe se unë, po ishte njëri i kalbur. Dhe një zë, në base ishte zëri babi ti, mos i linda. Atere lëshova, e mdo dhe më mëndjen edhe, akoma dhe sot i kujtoj.
E rëndë, shumë e rëndë, e dashur, Majlinda, për këto që po më tregon. Po nënën pse ta dhunuan? Vllai pse e dhunoi nënën? Po nuk e di çfarë i thon truri, nuk e di as vetë jo, nuk e di. Do të komandojnë. Ajo ishte gati gruaja e vet, ishte gati të nxjerrte edhe mua në rrugë, vetëm për të fituar lekë o detë. Kjo është e papara. Nuk ka, nuk ka, nuk ka. E nuk mjaftovi ashtu o detë. Ajo shkonte në Shqipëri, edhe bënte edhe magjiro, dhe ta, mase nuk beson. Jo, e kuptoj, okej, okay, janë energji negative që mund të përçohen, po jo se besoj te këto gjëra. Mbal, dhe ta, mbal, mase nuk më beson, po është Zoti, edhe i di vetëm Zoti. Edhe më shkatron dhe sa herë që ajo i hikë në Shqipëri, unë isha shumë smurë, isha shumë keqë, me thënë drejtën. Bajse ma largovi nga jetë, nga lidhja që kishte, më shkatrovi si njëri. I lutë që a Zotit edhe ëngjëllit tim që është babi, që a ju nuk është më, nuk jeton më. Edhe të betojmë, Odeta, nuk e di çfarë po bënte, ajo është digur të shpia ime, ku jam lindrë dhe rritur, sa jo thoshtë e këtë shpi, nuk e përmer as njëri, me gjak dhe lahet kjo shpi. Edhe gjakun e la, jo, dhe ta më faqë që po thëmë ka që troqë. Ajo dha jetën atje, të ka jo shpi, se u përcëllua, si mimë. U përcullo me durte vetë. E kuptoj qartë për gjitha probleme që po më tregon në këtë moment e dashur Majlinda, dhuna, ushtruar, ofendimet, gjithçka ka shumë ekstreme që ka ndodhur mes teje dhe vllajt dhe kunatës, është shumë e rëndë kjo që po më tregon. Shumë e rëndë. Më dhimbset nëna jote që në një moshë kaq të thyer është dhunuar nga i biri, ku syri i është nxjerr. Megjithëse kur e qëllë të spitali që të regulloja syrin e mamit bëri dhe operimin. Oh. Edhe doktorin ta, kjo syta e fotuto. Ta më përdo të ashtu e bëri, prapse prap me misi, me të gjitha, ju regulloa syrin, me gjithë mund ju regulloa pas një lekë, s'kam paguar lekë, dhe ta. Zotit. Se me misi, me shoqëri, e ja bën mamin. Ajo, pastaj, se kur mërte nga operimin që bëri këmbën, rria unë pëstaj e mërë të vlaj, bëri syrin, rrinja unë në spital, linja kalamajt e mi, me atë, i kisha dhe bajzat e vogla, kur bajt e mami se uber Ravena të këmba. E kuptoj. Kurse të syri ishte këtu, unë kam lënë kalamajt e mi të vejgjë, e kam hikur atje për të nëna ime. 10 ditë dhe të kam nekur të spitali me nënën time, dhe haja gjëra kështu, që mos i rëndoja punatave apo vlezave. Kur kam njëtër për jetë parë këtu, Odeta, unë kam vojtër për copën e bukës, Odeta. Kisha tre vlezër që do të më mbani kështu. Një copë buke, të toshin, a kejo motër me hangër. Ose kur rastisja të vlezëri që hangën, nuk toshte njëri hajde, si që ka shqiptari. Po toshte ke hangër, po, kam hangër. Kur ka ardhur i matë, se ju lutë vla i malë, hajde babi, edhe ma ta. Unë në do vi me qupë, do vi vetëm të qikoj edhe ty, më të të mua. Qikoj më të si jeti. Unë mirë jam u babi. Erdi e më pao, dhe ta. Ka apur frigoriferin nga to frigoriferet e vejgjip që ma kishin falu, edhe kisha vetëm një kile qumësh për vajzën e vogër që kisha nëtë mungëse. S'kisha si gjithi. A ju hapi gjitha dolapet dhe nuk gjithi edhe buko, dhe ta. Kjo është. Ti aktualisht në kë jeton? Unë kam dy vajzat, kam gjetur edhe një djalë italian. A, ke nisur një marrëdhënie? Po. Po fati i keq, Odeta, prap, njeriu, kur fillon të qesh buza, fillon e nxjet prap, Odeta. Jo, prapë se është një djalë i mrekullueshëm, është më i vogël se unë, është gati 10 vjet më i vogël, kurse atë që kisha 10 vjet më i madh ishte. Po, shëndeti po e konsumon, Odeta. A, pse qa problemi ka partneri? Ka diabete, i ka gjitha, Odeta. Me zënjimër, me gjitha, Odeta. Oh. Sa vjeç është? 21, tani në djetor, 10 djetor bën 22 vjetë. Dhe që nga shumë i ri për... Vjetë më i vokëllë se unë, Odeta. Po, ishte një ashtu, vajzat e mi, Odeta, edhe të dilin natën apo ditën, nuk i gatë smonte një ri, Odeta. Se a i ishte
ishin sytë që mbinin mbi ato dhe Ke sjell një jetë fëmijë me partnerin e ri? Jo, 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 se nuk desha as unë as pastaj ai pëlqevi atë timen e jo ma donte. Ta unë duhet kem se vetëm këtë djalë ka dhe dy vajzë. Unë ta unë e duaj, dashun unë jam ngofur me fëmijë. Si, e nuk dua më se si i kam rritur vetë të dy jodeta, edhe kisha frikë. Si e priti vjera jote këtë martesë? Apo nuk paragjykoj për në fillim, në fillim nuk e pranoj, vetëm. Po ky tha, në qëmë se më doni mua, do të doni dhe atë, do të pranoni. Dhe kemi raportet mirë. Si e një horë në shtresin italian, nëse do mu të flasësh, nëse nuk do? Si, po, si, në Facebook, dhe ta. Vajza ime e madhja studionte për inxhinieri informatika. Po. E, me ato me Facebook, u njohëm a ju kishte, atë ditë kishte një, që kishte vdekur një kushorir e vetë që kishte si bla. E kuptar. Edhe duke shkrujtë, duke folur, edhe e mora si metali, o dhe ta. Takohemi, takohemi, ku takohemi, të lam në një pik takimi këtu në qytet. Edhe u takuam, kur a im pa atere, ishte një dashurime me, unë jo për vetën time. E tashë më vjen kisht që i dashuruar e ashtu, po unë kam vujtër kaj shumë sa nuk mund të bie. Kishe frikë të mere guximin të nisje një lidhje? Kisha frikë, dhe ta kisha frikë në vetë vlezërve, me thënë të drejtën. Kisha frikë dhe të vlezërve. Dhe kur i bajta nga të vlaj vogël që e jaqova dhe këtë për herë parë, ta po prandaja e letët parin, po jo, nuk e lam për atë, se aju i rifte dhe vajzën. Vajzën e vogël i kishte frikë, dhe ta. Që ka për edhe mësuses, i thoshte babi më vjen me frikë, e më thot do të vras pos më tregove. I thoshte edhe ta, do më tregosh që a bërë një tëmë, qar ha, qar s'ha, qar bërë, qar s'bërë, se ple, se nuk ple, se plet me njëri, o s'plet me njëri. Vajza e vogël, dhe ta që ishte në klasën e tretë. Po, e kuptoj. Vlezrit nuk e pritën mirë, besoj këtër lidhjen tënde. Jo, nuk e pritin në fillim, pastaj duke bërë muhabet, ta në regu, e pa, është një njëri më rekullushëm, dhe ta. Po, e kuptoj, vetëm se ka probleme me shëndetin, zoti i dhënë të shëndet, është rëndësishme për ta. E mdejtë, shumë ashtu, prandaja, shumë e vështirë, edhe e disim ta, dhe ta, në që së më do vdesta, ti ta do shko shqitën të ndë, ta gjej një më të mirë do ta marë, është qërë po thua, budala. Po pse kaq probleme ka sa rrezikon dhe jetën? Ka probleme, ka rrezik jetën. Është edhe ju i zemrës, vetë ta, jo vetëm diabetin. Ai vjen dhe nga gjiporat, po bën gjiporat dhe bën një gjipor një herë në javë, se më përpara bën dhe nga 2 nga 3 gjipora. Se i kishte shumë të lartë diabetin, edhe doktorat habiteshin. Tan me 400 vdesta njeriu, tan ikën në komë. O, e të mërshme. Nuk, jenë prajë e thot, vetëm të shuria jo të më mbanë, në që se ti më lëa atëhere në regullë, letë pike me dhe unë t'i ki. Po, nuk kam qartë t'i bëjë, nuk kam qartë t'i bëjë, nuk kam qartë t'i bëjë. Vajzat, besoj e duan e respektojnë? Po. Të madhe në deka, thot, unë e kam motër. Kurse të voglë, thot, që e pash, ishtë më i voglë pa bërë 18 vjetë, e kam vajzë. Më vjen mirë që pas keni këtë raport. Jo, me të vërtet, është dhe në një njëri që e gatëton të më përpara, që ishin lidhjet e para, me i dhe atia, ishin edhe disa që biles i me bje vogla, si i vogl që ishte 18 vjeç, që ta po kishë më moshur, kishte njohur një djalë që nështë dhe drogë. Edhe to se, unë s'kam prikas njëri, unë bëjkëshu e bëjashtu ti me muje e mbrojtur. Dhe një ditë rastisëm rastësisht, unë edhe aji, po kjo sa më pa u largua, se frikën ma ka, dhe ta. Unë i kam thamë, frikën, mos në kesh, respekt, se jam në jote, qëfar do që të ndolli, do më thuash. Edhe vajzës. Kur vajzën, në fakt, me këtë, nuk i kishte, vajzët dytë nuk i kishte raportet e mira, dhe ta. Sa herë ka mërzit, o dhe ta, sa herë ka bërë për qarë, o dhe ta. Edhe unë i thosha, ti qofsh. Unë nuk mund të hedhë poshë se jenë është vajza inë. Me steje, edhe asaj unë zhjela të, normalet a linda të, se do një në zhjela shpëmin.
vajzën. Apo unë do ta duroj, ta nuk ka asnjë gjë. Dashuria për ty, ta mika, i kalon çdo gjë. E kuptoj, e kuptoj gjërat. Edhe ajo i tha, ti mos më kërko ta se ti si baba im, tha. Ashtu i tha. E tha, mos më bllogar, ti mos më nuk ke bllogari ty, tha. Unë vetëm mami ti jam bllogari ty, s'ti jam bllogari. Ta edhe mos ashtu mos më bëj ta mua numra, tha, se unë i them, tha, ti, tha, edhe a di çfarë bën ai, tha. Vajza. Ta, a, ta shikom një herë, tha. Edhe, jo, tha, nuk ta tregoj. Edhe këma bënde Linda, të lutëm, uaj, që ta sidhi tani. I dhe ashtu, tani i dua, me sekonda i dua që të bjerë gjalli. Dhe erë dhe aje gjithë garit e gjithë ashtu. Po ky, il njërë e ratë, së si thuet. Po, partneri. Kishte këtyrë kurizin, o dhe ta, kishte këtyrë kurizin që mos, aje mos e njifte. Që mos njifte. Edhe erdi, ai më përshëndet, e ky në këtë kohë që ai më dorë, ky kthehet. Edhe i tha, po ti që më dha? I voli italisht, se ishte italian ky, italian. Oh. Edhe tha, ti që më dha? Atëherë tha, e peso, po vetëm e mos e shikosh ta, nëse do tha. Çu tha që ti ke edhe një fëmijë me një tjetër. Shiko fëmijën edhe rritë tha. Me nën, o pa nën, ikta që ko punën të ndë dhe mos kis. Me këtë tha edhe në rrugë të e mora veç që e petha, gjej vënd e futu. E kuptoj, kështu e shpëtove vajzën nga i person? Me gjithmonë dhe ta, për është ishte njëri i drogës dhe ta. Por baba i vajzave, si u bë kur mësoj lidhjet të ndë të re? A e ekziston dhe ta. Ai është, po nuk ekziston më ta. Edhe po, edhe ti ai nuk ekziston më, por ndoshta xhelozia, sjelljet e tij. Jo, deta, jo. Ai vetëm ai do vetëm lek, nuk e di deta çfarë ashtu. Ai punonte deta dhe kishte hapur një llogari bankare. Edhe ja bënte, unë do t'ju letha që do vinit më lëpini, tha, nuk do t'ju jafta hiq, vetëm kur t'ju shikoj, tha, duke dhënë shpirt, a do t'ju jafta diçka, ma tha dhe mua, edhe vajza vetë vetë. Me gjyqë, odeta, gjyqë i tha, ajo, gjukace i tha, sa lek merë në muaj, nuk i deklaron, po si që ka me letra, se punon në të zezë. E qarë. Ta 600 euro, ta 300, ta janë për ty, ta 300, ta janë, ta për... Vajza. Për këto. Vajza e madhe ishte e madhe, dhe unë, për të voglën, se ishte akoma minore, e në 250 euro për vajzën e madhe, e për të voglën, e 50 euro për mua, të mantenimento. Ma i tha, nuk japë edhe një qëntesmi nuk i japë. Si, i tha, jo gjutë i që e tha, jashtë i nëzori, edhe më foli me mua, tha, ti tha, do tha që të lidhët, jo, i tha, shumë, për herë dhunë, për herë ashtu, nuk ka që njëri të mamë, dhe tha, unë për fëmi të mbajtë, dhe tha, vla i vetë më falo, dhe tha, vla i vetë i para këtia, mua më gacmonë, dhe tha, kunati? Edhe kur ishe, edhe e dinë dhe nuk i tha një gjë, dhe tha. Më ka hyrë dhe në dhomë, dhe ta, ishe shtatë zanë, me të madhëm. Më ka hyrë në dhomë, unë i thashe dhe babi. E babi i tha, po kujtja kam dhënë, ta unë. Atëherë turpi ishte shumë i madhë, dhe ta kur dilin qërë. Ta kujtja kam dhënë, ta ty apo o ti të vlaj. Uaj, të mërshme. Pastaj, kur ikja me pushime, po si, dhe ta. Më ka përdurë forcë, për nuk e kam leju. Ka përdurë forcë që të... Ka përdurë forcë, dhe ta. Edhe i thash, ti me mua, të vdekur masën, po gjallë, sa të kem pikën e frymës, ti së mbrek do të me dojë. Pëse fillon e në shande, më ofendonde, me ratë, me njerës. E të me hershme, Majlinda. Më ke shokua, pas se? Pasta ju kukua, pasta ju pajtuam, e fillovi duke folur, duke usilë, masyrin e kishtë gjithmonë. Kur unë erba prostej për një tali, a i vinte veç, edhe se i e kishtë gruan e vetë, o dhe të. E linda më njanë me vinte nga unë. Është e bëjtërman se duhet të vijë atje. Dhe shumë, po ti këtë të vla, po të mori le të marri i vla, shlidhje ka mune. Të me hershme. E dhe shumë, Linda, mua sinqerisht më shokove me historinë e jetës tënde që më rëfeve sot, por unë dua të ambyllë këtë live, por dua tre mesaje nga ty. Një mesaj që t'ja përcosh vlezëve të tu, një mesaj për t'ja përcuar ish burrit, dhe mesajin e fundit, dy vajzave të tua dhe partnerit tënd aktual i cili po lufton dhe dashurin që ti po i dhuron, po e mban atë në jetë. Për vajzit e kuptuan në fund, se sa do thonë gjakut bëhet ujë, kurse vajzave dhe të juarit tim,
është gjithë bota ime. Është gjithë bota ime. Unë pa vajzat e mia nuk jetoj dot. Kjo është mesazhi që ti përçon. Është drita e syve të mi. Unë kur shikoj ato, shikoj dritën që më lëshon Zoti. Nuk e di çfarë të them, Odeta. Nuk e di çfarë të them. Nuk e di çfarë. Unë uroj më të mirat për ty. Më të mirat për ty, për të fejuarin tënd, për vajzat e tua. Dhe... Ka qenë një nder i madh që të flasim me ty, Odeta. E kur ta ndëgjova se të kam shkurtur dy herë, nuk e di ai ke parë mesazhin, unë e kanxhelloj atë. Është nuk e di se është në një shaka, në një gjë. Se çfarë nuk bën vaki. Dhe unë të çova një audio që ti ta besoje që ishte zërim. E dëgjova, e dëgjova zërim, edhe sa herë kam dëgjuar atë, thosha jo, nuk e besoj. Nuk e besoj se është ok. Po zëri ishte ai, dashur, ky është zëri. Ky është zëri Odeta. Është një kënaqësi shumë e madhe, Odeta. Një kënaqësi shumë e madhe. Falenderoj për besimin që hapë zemrën. Ka keq edhe më keq, prandaj e thash, ajo është një gjykoti, se familja, normale se unë me dikec, ajo ta poshesin ta delet. A, njëri u të shkatrojsh, kur ti t'jesh për tokë, të hecë i zvarë, atërë të të shu e ke mirë, prandaj, ajo 34 vjeqe du t'i haj me vëmë. Tani musha o t'jo deta dhe shumë strese, kam kaluar shumë gjërë, deta. Tani nuk e kam një siklet në grypo, deta. Por nervozojmë për një gjë, shqetësojmë. Por forca, po, ti ke kaluar kaj shumë dhe ja ke dalë, forca mos u dërzo. Jemi në dorën e Zotit, gjithë mira, faleminderit shumë. Edhe unë të përqafoj. Faleminderit dhe të përqafoj nga Tirana. Çfarë historie dëgjuam sot, historinë e kësaj 52 vjeçare, çfarë nuk tregoi, çfarë kishte ndodhur me vëllezrit e saj, me bashkëshortin e saj dhe mbi të gjitha me partnerin e ri shtetasin italian. Uroj më të mira për Majlindën, për nënën e dy vajzave, dhe ju mirë që falenderoj që ndruat me mua deri në fund të kësaj video. Mos harroni që ju të jepni komentin për shtypjen tuaj gjithmonë pozitive poshtë kësaj video, dhe nëse keni një rast për denoncuar, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069-995-5698, por ju mund të më gjeni edhe në rrjetet sociale, në Instagram, Odeta Dume Mandro, mund të më gjeni edhe në rrjetin social TikTok, po me të njëjtin me emër Odeta Dume Mandro, si dhe në Facebook me emrin Odeta Dume. Të gjitha mesazhet që ju më dërgoni, unë mundohem të kthej përgjigje sa më shpejt. Gjithashtu, mos harroni të klikoni thular tek fotoja, për të bërë pjesë e kanalit tim zyrtar Odeta Dume Mandro këtu në YouTube, ku unë çdo ditë ndaj me ju histori njerëzore. Faleminderit!